Haltë postë me këtu. Kanan, ku je kanan? Hajde kanan, hajde, se ti je dhe shpitari 2015-ës edhe i saj 2017-ë. Na thuaj pak si është situata? Situata në kontrol, forësat të rendin dhe forësat të rendin, kanë qënë ditë natë në në qëmëri, në dje dhe sot, një pjesë që shabë në këtë një operacionin që ishën operacion shkërtimin në fshatin një forë, por se tani janë i gati të gatshmi të një situata që po të kryojnë. Nga 15-a, e jeni falënderuar ju që vërni që nga mështetet, që kanë për një ndryshim shumë të masë. Nga 500 e familje që... Pritja, se pak ta, ishi në ujë gjithë. Respekt, shumë farim dhe. Farim dhe. Si jemë. Respekt. Respekt, shumë farim dhe. Shumë farim dhe. Respekt. Portier, buboni, respekt, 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 respekt. Shumë bërë një punë fantastike dhe gjithë e kam parë dhe gjithë Shqipëria ja u di për ndërë dhe shumë krenarë bërë. Përënjë të zanga, komandë që posë të Në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave dhe urdhrit të Ministrit të Mbrojtjes në bashkëpunim me prefekturën dhe me bashkinë, kryetarin e bashkisë, zotin Leli, me prefektin, zotin Mamaj, forca armatosur është në gatishmëri dhe në dispozicion për të përmbushur misionin për shpëtimin, evakuimin e popullsisë. Misioni jonë është që në këto momente të jemi afër çdo familje dhe jemi me fat që nuk kemi asnjë humbje njerëzore. Dhe sepse jemi me fat që ju kemi juve ne. Bështetja juaj që... Forca dhe policisë, edhe këta janë dhe me fat që kanë komandante. Jo komandante, komandante. Ne bëjmë vetëm detyrën, zotë ministra e mbrojtjes nga kamë motivuar dhe nga kanë ndjekur 24 orë në 24 bashkë me kryetarin e bashkisë dhe prefektin. Shumë falim derit. Në sprejtë, falim derit shumë. Shumë falim derit, shumë falim derit. Shumë falim derit, respekte. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Drejtori policisë qartë ka qenë gjatë gjithë kohës. Këtu në çdo moment për të ndihmuar njerëzit, situata përgjithsisht është pak më e qetë. Deri pak para pak orësh uji kalonte mbi nivelin e urës, tani është në një farë mënyrë qetësuar, ka më pak prurje, por se pritet që të ketë në orën e vazhdim sipas informacioneve më tepër. Më tepër. Thuhet nga ato që dinë nga përmeti nga të pelena. Gjithës e si tani situata është nivelli ujtë është duke rënë. Kanan, nga vipamja e dëmëve jemi shumë herë më mirë. Nga vitet e kaluara ne kemi patur rreth 560 familje që u prekën, domthonë mbati gati të arriti ujit në gati dytë, kurse kësaj radhe ne jemi tek dersani rreth 86 familje. Mendoj që puna që u bë vitin e kaluar me qeveria dhe nga PNUD-i, ka dhënë rezultate në saj. Me shumë pak punë të korrigjojmë, ne do të kemi, domthonë, ne në zonën e Novoselës nuk do të kemi përmbytje.
Dhe kjo e tregoj që si vjet, po të shikosh zonat poshtë tani, nga 7000 hektar vitin e kaluar, dhe tani jemi 1600 hektar në total, po jo me dëmë të mëdha si vitet e kaluara. Me sa kjo ka përshkuar? Rëndësishme është që e dha rezultate. E dha shumë rezultate. Dhe një avantazh të madh në këtë fazë, po tani duke qenë se ato ishin pikat më të dobta në atë kohë. Qëndrim. Tani kemi mundësi të shikojmë ku janë pikat e dobta të zinxhirit, në mënyrë që me vazhdimin e investimeve mbrojtëse të arrijmë që të përballojmë të përballueshmen se nga përmbytjet nuk shpëton dot. Në këtë kohë ndryshimesh edhe klimaterike po heq picir gjithë bota. Edhe vende shumë më të forta më të zhvilluara gjenden situata që dalin jashtë kontrollit ndonjëherë. Po ajo që është e rëndësishme është që ne të rindërtojmë gjithë atë rrjet që kemi nisur të rindërtojmë edhe në funksion të këtyre momenteve të vështira. Dhe tjetra që është themelore është që investimet që ka bërë Ministria e Energjisë bashkë me OSHE-n për linjat e dyta të hidrovoreve a funksionon shumë. Na kanë dhënë një dorë shumë të fortë, sepse ndryshe do ishim prap në vështirësi të madhe. Hidrovoret kanë funksionuar që të gjitha perfekt. 24 orë. 24 orë. Shumë. Edhe kjo është gjë e madhe. Në momentin që hidrovoret do të ishin jashtë pune, këtu do të mund të ishin. Edhe një gjë tjetër komandante që duhet ta pranoni, që prefektët të ardhur nga rangjet më të larta të ushtrisë kanë qenë vlerështuar në këtë betejë. Ju falenderojmë. Sepse që ditën e emërimit kemi diskutuar për të përballuar emergjencën e parë. Kanë bërë një super organizim, kanë qenë në krah të kryetarëve të bashkive, ja u dinë më mirë se sa ne të tjerët gjuhën juve që jeni pjesë forcave të armatosura. Ministre, kemi 48 orë pa gjumë, po i mbyllen sytë, po... Ne do të sigurojmë që në rast se do jetë nevoja një kredje në lumë edhe 48 orë tjera rinë me vete. Si pas informacionëve që kemi të situata. Ije ti më kuje, si të kam ty njërë. Situata paraqitet aq pozitive, sa herën e kaluar ti ishe me qizme, këtë herë je me kusë Mustafin. Merë një plan të kucët. Edhe pronari merë qizmet për të reguar që është në kërë të dëtyrës, dërko që s'ka ujë, se po t'kishtë uajë zinë e fare. Në pala dhe një ndëj. I madhje. Përmbytje, po gjerin flokve. A, gjerin flokve dhe ke vënë që më ngjesë. Kërë ishtë këtë? Le. Këtë e problem në shpikë? Serë një të një. A? Nuk eri të një. Serë dhe këtë rathë ju? Jo. E marë masë, për ne. Qa u bëmë ti? I që dola një të. Dole një për peshë këtë. Thank you.